Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking në Top News, do të flasim për disa nga zhvillimet kryesore që lidhen me vendimarrjet e gjykatës së posaçme për edhe çështjen dosjen në prokurorinë e posaçme SPAK. Me të ftuarit kemi në lidhje të drejtë për drejtë ish deputetin e Partisë Demokratike, aktualisht antar i Këshillit Bashkiak në radhët e socialistëve në Tiranë, Halit Valteri, dhe kryeredaktorin e Alfa Press, Poli Hoxha. Përshëndetje, kënaqësi t'ju kemi në këtë komunikim. Përshëndetje zoti Valteri, me zotin Hoxha në fakt jemi në vijim të bisedës. Biografi Dafina. Geografik mund të them edhe pozicionin origjinën tuaj. Biografi thash, prezantimi. Mirë, një nga zhvillimet më të rëndësishme, nëse nuk qëndron ndonjë nga ato që u prezantuan, mund t'i tërheqim. Një nga zhvillimet e ditës së sotme ka të bëjë me kryebashkiakun e Kuçovës, rrezikon shkarkimin, KQZ-ja pritet të mblidhet për Kreshnik Hajdarin, për shkak se shteti grek ka sjellë edhe letër porosin duke dhënë informacionin në lidhje me një që fakton në fakt një vendim të drejtësisë greke, një vendim që e ka dënuar konkretisht gjykata Janinës, ndërkohë që në formularin e vet deklarimit nuk e ka përmendur një fakt të tillë. Zoti Hoxha, çfarë është zbuluar më tej në lidhje me këtë rast? Po ka ardhur letër porosia nga vendimi i gjykatës nga Greqia, nga Janina. Prokuroria ja ka kaluar dhe KQZ-s. Për çfarë ishte dënuar, sa kohë ishte dënuar? 4 muaj më duket për një vepër të lehtë penale, domethënë sepse kshu është, shikoj, si është historia këtu e politikave shqiptar. Politikanët përgjithësi shqiptar kujtojnë se duke u është do jetë gjithmonë siç ka qenë këto 32 vjet. Edhe thot hajde se e kaloi e bëj. A ka mundësi ndoshta edhe pa dashje ke marrë një paketë në supermarket dikur para 20 vjetësh. Ai nuk do ishte penalizuar, e ke parasysh nëse do ta pranonte. Kemi rasti që janë deputet që kanë pranuar shkelje kur kanë qenë në shtetin, kanë qenë më të rinj, ka qenë një keq kuptim, po çfarë si ka, ti ke një ajo të thot aty është ai formulari i dekriminalizimit është shumë strikt. Thot po jo. E ke patur proces, do më thënë, ke qenë njërë këshu, thuaj po se s'ke vrar njëri, e kuptuam, thuaj po dhe ashu. Fati që e ka fsheur, do t'a penalizoj, do t'ket një vendim? Pikërisht pra, tani përveç se u mbet mandatin e kryebashkiakut, do, se po kë formular të thot, ban përgjësi, do më thënë, që se ke njërë. Dhe po, dhe ka ndodhur, do më thënë, që të fusin dhe në penale, po përgjithsisht i kanë falur prokuroria më përpara. Kemi patur rastin e Kavajës, që është kapur i pari, që se ju kujtohet, etj. Që kishte gënjur jo një herë, po 5 meter. Po pa një tjetëri është i pari që është penalizuar. Po, zoti Valteri? Valdrin Pietri, është i njëjtë me rastin e zotit Valdrin Pietri. Po, me Italinë, po, Valdrin Pietri, do. Raste nga radhët e mazhorancës, po si shpjegohet, zoti Valteri, nuk ka një filtr që ti kontrolloj kandidatët për para se të hynë në garë, qoftë për zgjedhjet vendore, se që po diskutojmë rastin konkret, për edhe rastet të tjera, për ti përfajsuar në kuvend? Është ajo, është nderuar, është ajo që tha zoti Hoxha. Ajo quhet formulari vetë deklarimit, ku përgjësia është një përgjegjësi e para morale dhe vetjake ku ti deklaron në atë formular të kaluarën tënde. Nëse ke pasur ndalesa nga një shteti juaj, nëse ke qenë gjykuar për vepra penale ndryshme, nëse ti ke qenë ndaluar nga një shteti juaj për një ose disa arsye, dhe në fund fare, ajo që tha dhe zoti Hoxha është një formular strikt i cili nuk të lejon interpretime. Është një pyetje shumë e thjeshtë. A je ndaluar ndonjëherë nga një shteti huaj për ndonjë vepër penale? A je gjykuar ndonjëherë nga një shteti huaj për një vepër penale? Dhe ajo nuk është biografi e thjeshtë, ose biografi e mirë. Thjesht ke për ta deklaruar dhe zoti Hajdari dhe shumë hajdarë të tjerë, se kështu do t'i konsideroj këta hajdarët që djegin një punë kolosale për të bërë kryebashkiak, deputet, një njeri me mandat nga sovrani, e djegin për shkak jo të neglizhencës, po për shkak se mendojnë që mund të kthehet, mund të fshihet një diçka e tillë. Fatmirësisht ne jetojmë në një sistem ku shumë shtetet e Europës kanë një sistem elektronik, siç e kemi edhe ne, dhe me një letër porosi nga shteti jon, prokuroria e vendit ton, mund të marrësh informacion shtërues për personat fjalë. A ka ndryshuar emrin, a ka qenë ndaluar, a ka qenë të dyshuar për
për vepra penale, a kanë qenë të gjykuar për vepra penale, dhe në fund fundit marrin një informacion sakt ku detyrohen të tinë nështrohen një filtri, sepse ky është problemi, partitë politike nuk kanë një filtër. Sot mund të marrësh vetëm një gjë kërkohet. Si mendoni ju, a do duhet ta kemi një filtër apo diskutojmë për 61 kandidat të secilit subjekt? Partitë politike, kryetarët e partive politike ose strukturat e partive politike kërkojnë vetëm dëshminë e penalitetit dhe kartën e identitetit për të shkuar. Është në vullnetin e zotërisë i cili kandidon që të jetë i sinqertë apo nuk është i sinqertë. Dhe në fund fare nuk mban përgjegjësi partia politike për personazhin të cilin mund të gënjejë, sa i kur gënjen drejtësinë, gënjen dhe partinë politike. Por nuk kanë diçka. Përgjegjësia në rastin konkret është individuale, por nuk ka kosto për subjektin, mendoni ju? Patjetër ka kosto dhe për shtetin. Un jam i mendimit që të gjitha shpenzimet e zgjedhjeve, sepse zgjedhjet kanë, do bëhen zgjedhjet pjesëshme atje në Kuçovë, apo kudo që do bëhen. Nëse vërtetohet që zotëria ka fshehur generalitetet, ka fshehur dënimin, ka pasur probleme me drejtsinë më përpara, ti konfiskohet pasuria personale dhe të mbahen për të mbajtur zgjedhjet, sa 1 milion, 2 milion ose 5 milion euro që mund të kushtojnë zgjedhjet në Kuçovë, kush do t'i paguajë ato para? Kështu që dalin nga buxheti i shtetit. Përveç përgjegjësisë penale, duhet të kenë dhe përgjegjësi financiare njerëz të cilët mashtrojnë me të mirë ose me drejt ose pa drejt për të përfituar nga një proces politik kur fati i ka trokitur derën e tyre për të qenë të nominuar nga parti politike për të marrë pjesë në zgjedhje. E do të vijojmë të flasim në fakt për kryebashkiak. Sot ka qenë në ambientet e prokurorisë së posaçme ish kryetari i bashkisë së Fierit Zeqaj, aktualisht ai është deputet. Zoti Hoxha, në fakt ai nuk ka pranuar të jap një deklaratë të qartë për mediat, nuk ka lajm, ka theksuar ai. Ju keni ndonjë informacion për çfarë është thirrur zoti Zeqaj? Po smo, ai sa di unë, domethënë kam idenë që ka filluar faza 2 e inceneratorëve. Sepse inceneratori i Fierit dhe inceneratori i Elbasanit nga pikpamja e pronarëve e tjerë të e biznesit është mbyllur nga spa. Domethënë dhe kush ishte për të çuar janë çuar. Por në qoftë se ju kujtoj tyve kur u dha njoftimi dhe për mbylljen e këtyre, domethënë në fund fare të njoftimit të prokurorisë posaçme kishte një pasazh që thoshte, ndërkohë thoshte çështja se si janë ideuar, si janë bër këto, domethënë është një hetim më vete. Dhe kam idenë që është rihapur çështja e inceneratorëve, në atë kohë Zoti është thirrur dhe herë të tjera, dhe një herë tjetër, besa mbajmë atu, më duket një herë ose dy herë të tjera, dhe kam idenë domethënë që është për inceneratorët. Ndërkohë, po ashtu, po. Kërë bashkëjakë.